ka ofendu Edona, i ka thonë shkon pik, pik, pik. Hec bojo, më ka thonë muë, më shilegojnë Edonës po dhe ja thash. O, për butë vim të fol. A i të fol për butë, e prokon? Për që për butin, pra. Ti s'di që a i të fol, bravo. As vezi ti që a i të fol, që ti më konë. Ti, që a i të fol, vish palinë dhe të fol. Ti, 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 bashk me bucin me Edonën. E para njërë kam qenu ndje që ju kam rojt të dyve, e para. Kur këna ke mërë të dyve? E para. Se shë nevojshme të digjoni ju, ja kam thënë Edonët që ke vepru shumë keq, po se tipo kapëshe. Me ku pas në vepru keq? Jo, Edonët. Ora, digjon ti e mërë. E, a digjon ti, a nuk digjon? Se në qofë se nuk digjon, atër nuk fjas farë. Nuk është e nevojshme ti është ti, edhe Lumbardi. Unë ja them vetë Edonës. Unë ja them vetë. Nuk është e nevojshme, nuk është e nevojshme, nuk është e nevojshme që ti është edhe ti, edhe Lumbardi, kur unë ju mbroju të dyve, si para krave, si pas krave. Po pse mbrojtë, gjithmonë e kam bërë, gjithmonë e kam thënë. Se arsvetuve bucin, kurse që i thove ti... Sepse më ka thënë Edona që janë atryp bucin. Se më qashë Edona idiota? Jo, a më pëse bazojnë fjallë të uja? Edona mua më ka thënë, Lumbardi një. Po të jeko ma e fort, more? Lumbardi një kanë gjy, Lumbardi një kanë gjy. Kanë gjy? Sepse më ka thënë mua, tha Edona, po, më ka thënë mua, pëse mbronë bucin dhe nuk mbronë shoqen të ndë. Kjo është, futesh, zidzat. Pëse i besën, pëse i besën. Që të duhet ty këbeson a jo, more? Jo, ka dalë. Në qëfë se kjo paradite... Që të duhet këbeson Edona, kot. Shas i ka thonë bucit, Edona i ka thonë shas mës bucit, po pra, edhe në qatë moment, ka dalje lijem të foli, o njeri, a i të kuptu që i s'le me pol ti, a i të kuptu që i s'le me pol, tonë konë, ti s'le me pol kërkan, shipe, po s'vaj asyje, s'vaj asyje, po s'kuptoj se ti s'le me pol, asun e s'le me pol, asun e s'le me pol, po nësë jam të fol me tyje, ti që njëm të fanë, ka me të kap rruje, ka me të kap. Hajt, kapo dikon, hajt. Ka me të kapë, normal. Po kapo dikon. Si t'gjone dje. Pësë unë kapë, shumë kapë. Unë kapëm kodë, unë t'kapëm t'ama me bazë. Shka, t'u kapë që atë me fjallën që t'thash. Po, me idiotësit që te. Ajo ke idiotësit që te. Se unë kam digju shumë mirë, kur tim ke folë mu për x person, unë kam digju shumë mirë dhe nuk kam shti zidzatem. O, foli së në tjanë, se ke këtu së në tjanë, nuk ta kam thënë kur, dhe nuk ta kam bëkur. A thash që në ashtë ta? Qa është Shqipja? Më së provar në si e fjallë. Shqipja është ajo... Si e konsideron Shqipën ti? A të regaj që që e konsideron Shqipën ti? Jo, në momentin që ti... Qa jo Shqipe, që e lejon orden me full me ty, me dredhina, me dredha fjallë, unë e se lejoj, më falë. Gabim, atër mos e thuj, nuk jam Shqipja. Po, unë e nuk jam Shqipja, dhe? Nuk jam Shqipja. O, pra, do me thuj Shqipja, qa është? Qaj njëri që e lejan, ti e qaj njëri që e lejan me full me dredhina, ti se lë keftyrën të në konë. Lere se po t'u kapa unë, po t'u kapa unë, nuk del nga rjeta ime, ta them unë që s'del nga rjeta. Ta them unë që nuk del nga rjeta ime ti. Me mëndësi që po pres më kapa. Nuk del nga rjeta ime ti, me idiotësit që thua, më beso që nuk del. Ti e di kur kinë zitë. Nuk del. Ti e di kur kinë zitë. Nuk del. E di kur kinë zitë. Nuk del. Kur thove unoza është Albis. Ajo nuk ishte nxitje, po. Ajo nxitje. Çfarë ishte? I ka pasur gjithë ulazat e bardha. E te unë ndrafta. Ajo nxitje ku po di ti po. Ai përfundon nga kaderi aty. Çfarë lidhje ka? Se fëmi, ti son asnjë sens si ja ku marr. Qysh pikaderi? Po pse kishte përfunduar ulaza Ilirianës aty? Se unë e kum pos. E po atë nuk e di unë. Po pse kurse dim se thua se ulaza Olgës. Ngonga. Tim ti thon, tim ti thon të respektoj. S'kom qaf me të lëndu, edhe momentin ma gjute... A ishte lëndim për ty? Jo, si ishte lëndim. A ishte lëndim për ty? Nuk është se nuk lëndu nga për asë njerit, asë pak jo. Atër pëse të vetë amare është për keqë? Një gjë që unë nuk e thash fare për keqë? E ke seriosisht? Ti thua që ti mundove me ma botë të betojmë, sot e tutje, jo absolutisht. Jo, shkrep za jonë, hej, sot e tutje. Shkrep za jam është. Po, po. Ti me qatë fjallë, e po është unë shumë mirë që ka do është e me bo, më sëmë tuj. Unë nuk jam njëri që... Jo, jo, sot e tu dhe unë së tullem e dhe këtë, duhet ma kishe thonë shumë për para, jo sot. Po, qëta është ta thash? Oke, që qëta është e tu dhe, se cilin rrugë dhe? Tregon ti mua, zitja i me nda jush. Nxitja ime nda jush, ajo ka qenë nxitje? Ajo ka qenë nxitje me ndonë ti, ajo ka qenë nxitje? Ajo ka qenë nxitje? Ajo ka qenë nxitje, po ti t'i dojnë ke me ndu. Në mes njeve, diçka më konë me fjurin dhe patë. Edhe dule në kontradit, edhe dule në kontradit. Dvi turp që e ke me nduar. Unë vetëm ka e zitëm. Dvi turp që e ke me ndu. Po, ullu tash, apet me një njeri mbroje. A, se mbroj, unë mbroj kush ka drejt. Po. Nuk mbroj atë që ka gabim, kure ka gabim ta të. Një njeri e ka gabim ja them. Është gabim. Kur e ka gabim ja them, nuk jam as me butin as me një këtu. Kaj, shoqërinë që pata,
maskrave, qofim jashtë, qofse bëhet jashtë. Kurse bazohesh në fjalët e Donës, unë nuk bazohem fjalë as kujt. A thove ti po? E pse bazohesh fjalët e mia? Dona dhe nxorr konkluzionin tim. Mos bëhet. E pse bazohesh fjalët e mia kur tham unë këna ka po? Sepse ti ma bën edhe dje këtu pranë zbesova. Ma bën e dy herë. Sa ta bën edhe herë? Dy herë pra ta thash. Se më thove budoll. Ta thash. Ta thash kush ishte? Ta thash kush ishte? Dy herë.